Nënkryetari i organizatës së veteranëve të luftës të UÇK-s, Nasim Haradinaj, do të paraqitet sot në orën 15 në sallën e gjyqit të dhomave të specializuara të Kosovës në Hag, sipas njoftimit të gjykatës speciale. Haradinaj u arrestua në 25 shtator nga zyra e prokurorit të specializuar në bazë të një flet arresti dhe urdhri për transferim të lëshuar nga një gjykatë i dhomave të specializuara të Kosovës. Arrestimi i tij u krye nga forcat e Uleksit së bashku me kryetarin e organizatës Hysni Gucati. Të hënën dolën para trupës gjykuese dhe ish komandantët e UÇK-s Agim Çeku dhe Salih Mustafa.